Faleminderit, na fani për këtë ndërprerje. Megjithatë, u konsultuam në antar të këshillit pas konsultimeve. Në shumicën e gjithë anëtarëve apo me propozimin të pothuajse shumicës, unë propozoj që të shpall konkursi për një vend në provojë speciale. Do të thonë për një pozitë provojë speciale për avantim, duke filluar nga data 30 qershor 2025 sipas dispozitave ligjore. A jeni për këtë propozim, a qes në votim, kush është për këtë propozim? Shpall konkursi për një pozitë në provojë speciale për avantim. A janë është jona e po? Kundër? Avancim? Po, është. Abstenim. Dhe më thonë me 9 vota për dhe një abstenim, konstatojmë se këshilli mori vendim shpall konkursi për një pozitë për avancim në provojë speciale të Republikës Kosovës, duke filluar nga data 30 qershor, se tash edhe kalendarin se kam këtu me ditë deri në cilën datë, mirë po me vendim do të njoftohet edhe opinioni, do të publikohet vendimi. Faleminderit edhe për këtë pikë. Po, urna. Fillimisht, ju falenderoj që mund parasysh shkrilla për caktim dhe transfer. Sa i përket avancimit, jemi në rregull në kuptimin ligjor procedural, kurse këtë abstenuar se përvojë ka kërkuar dy në ajo me vizioni kisha propozuar në shkollë së fotot këtë shumë shpejt në metë të partijën. Pozitiv. Ti votove për mos më hin radit hiç, tash dole 8-4-5. Po më shtyapshem me të repliku gjithmonë disa Të durës. Të nervos se tha ajo ku ke argumente për të replikoj, po nuk është Shumë vjen mirë se unë argumente replikoj. Ju falendoj për pjesëmarrjen me kaq takimi më përfundon, po të ndryshme nëse ka diçka, po Progresionisht deshta me njoftu juve personalisht edhe këshillin, që nga data tani me qëllim zbatimit të ligjit kam kërkuar që të pezulloj marrëdhënien e punës në universitet dhe të vi me orar të plot në këshill. Faleminderit. Drejtë ju që jo tash mund as në këtë. Faleminderit shumë. Dikush tjetër të ndryshme jemi, a ka dikush me diskutu tjetër? Nuk e shoh që ka, atëherë faleminderit. Me kaq përfundon takimi i Këshillit Kultural, faleminderit për pjesëmarrjen. Çimet të tëra. Ditën e mirë.